دعوني للسهاد وللشجون وللذكرى الجميلة أسلموا. Hutbeja sotme është për shakan. Shakaja dhe çfarë vendi zë ajo në Islam. Vëllezër besimtar, Allahu i lartësuar e ka përsosur të fe dhe ka zbritur dhe ka bërë pjesë të saj gjithçka që ajo është e mirë dhe e dashur për njeriun dhe që bie në përputhje me natyrën e tij. Prandaj Allahu i lartësuar, ashtu si kërkon prej njerëzve zbatimin e adhurimeve, ashtu si kërkon prej njerëzve seriozitetin në fe, ashtu edhe ai u ka lejuar atyre që në shumë prej çasteve ata të argëtohen, ata të qetësohen, ata të qeshin dhe të mos jenë të ngrycur gjithmonë. Prandaj vëllezër besimtar, ashtu si trupi ka nevojë për ushqim, ashtu edhe shpirti ka nevojë për ushqim. Dhe Islami tregon se cili është ushqimi i vërtet për shpirtin dhe zemrën, dhe cili është edhe ushqimi i vërtet për trupin. Prandaj, çfarë i bën mirë njeriut, Islami nuk e ndalon. Dhe nëse njeriu ka nevojë që her pas here të shklodhet, dhe her pas here të bëjë shaka, dhe her pas here të shkarkojë streset e jetës, atëherë Islami ia lejon këtë. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, s'ka dyshim se trupi yt ka hak tek ti, pra trupi yt ka një të drejtë tek ti. Dhe s'ka dyshim se familja jote kanë hak pra të drejtë tek ti. Dhe s'ka dyshim se Allahu ka hak tek ti, pra ka të drejtë tek ti, prandaj jepi kujdo hakun që meriton. Prandaj jepi kujdo atë që meriton. Dhe Allahu i lartësuar ka thënë në librin e tij për na treguar se kjo fe nuk ka ardhur si shtrëngim, nuk ka ardhur si bardhë dhe ngarkesë, por ka ardhur si lehtësim. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Thot Allahu do që juve t'ua lehtësoj çështjet. Allahu do që ju të keni lehtësira dhe njeriu është krijuar i dobët. Prandaj vëllezër besimtar, ka nevojë njeriu që kur lodhet të shlodhet. Ka nevojë njeriu që kur është i stresuar të shkarkojë stresin e tij. Ka nevojë njeriu që të buzëqesh dhe kjo është prej natyrës së tij. Prandaj shakaja është një pjesë e fesë, ashtu siç vetë dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e ka përdorur atë gjatë jetës së tij me shokët e tij. Dhe shakaja vëllezër besimtar është një formë apo një mënyrë që të fitosh zemrat e njerëzve. Ajo largon prej njerëzve zemërimin, largon prej zemrave të tyre ngarkesën, largon në mesin e njerëzve përçarjet dhe keqkuptimet. Prandaj me shakan që njeriu mund të bëjë, nëse ajo sipas rregullave që Islami vë, mund të fitojë zemrat e tjerëve, mund t'i bëjë të tjerë të gëzohen, mund të afroj me zemrave të njerëzve të cilët janë të hidhur me njëri tjetrin. Dhe duke afruar zemrat të tjerëve, njeriu i afrohet Allahut të lartësuar. Nuk ka punë më të dashur tek Allahu, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, se sa një gëzim që fut në zemrën e vllajt ton besimtar. Pra nuk ka punë më të dashur tek Allahu se sa gëzimi që fut në zemrën e vllajt ton besimtar. Dhe është betuar profeti sallallahu alaihi wasallam se nuk do të hyni në xhenet derisa të duheni, dhe nuk derisa të besoni, dhe nuk do të besoni thot derisa të duheni. Pra është betuar se nuk do të hyni në xhenet derisa të besoni, dhe nuk do të besoni thot derisa të duheni. Prandaj shakaja i afron zemrat dhe largon mosmarrveshjet mes njerëzve. Prandaj besimtari nuk duhet që ta lërë atë pasdore, që të tjerët të shikojnë prej tij vetëm ngrysje, të tjerët të shikojnë prej tij vetëm seriozitet, të shikojnë prej tij vetëm vrazhdësi, por duhet që të jetë i mesëm në sjelljet e tij. Aty ku duhet për shaka, le të bëj shaka, dhe kjo nuk prek as pak
në devotshmërinë e tij. Dhe nuk preka pak në Islamin e tij, por ai është si natyrshëm ashtu siç Allahu i lartësuar e ka krijuar dhe ja ka lejuar. Prandaj vëllezër besimtar, siç e përmendëm lart, prej dobive që ka shakaja në Islam është se u lehtëson njerëzve të cilët kanë vështirësi. Është se afron zemrat e besimtarëve. Është se fut në zemrat e tyre kënaqësi. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe na thotë se nëse sillesh mirë dhe vllajin dhe buzëqesh në fytyrën e tij, kjo për ty është sadaka. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe të buzëqeshësh në fytyrën e vllajit tënd, kjo është sadaka. Dhe na këshillon profeti sallallahu alaihi wasallam që të mos nënçmojmë nga veprat e mira asgjë. Të mos nënçmojmë nga veprat e mira asgjë. Por qoftë edhe nëse një vllaj ton besimtar, nëse dikë prej nesh e takojmë me fytyrë të qelur, prandaj shakaja është mënyrë që fytyra jote të qesh dhe të takosh vllajin tënd me fytyrë të qelur. Dhe nuk ka nevojë që besimtarët mes njëri tjetrit të jenë me fytyra të ngrysura. Nuk ka nevojë që një njeri të konsiderohet i devotshëm të jetë gjithmonë serioz dhe të mos i qesh buzat, por të mos i lërë pas dore këto hadithe të cilat tregojnë se buzëqeshja në fytyrën e muslimanit është sadaka. Dhe se buzëqeshja apo të qëndruarit me fytyrë të qelur është një punë prej punëve që besimtari nuk duhet ta nënçmojë atë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në jetën e tij ka qenë i buzëqeshur. Siç thot Aisha radhiyallahu anha, ai ishte një burr si gjithë burrat e tjerë, por në familjen e tij ai ishte i moralshëm dhe ishte gjithmonë i buzëqeshëm. Pra ishte gjithmonë i buzëqeshur në familjen e tij. Ky ishte morali i profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse ai ishte zotëria e njerëzve, ishte profeti i dërguar, ishte shembulli më i lartë fetar, por ai me shokët e tij ishte në gjendjet që ata ishin. Kur ishte koha për të qeshur, ai qeshte bashkë me ta. Dhe kur ishte koha për seriozitet, ai ishte serioz bashkë me ta. Dhe kur ishte koha për adhurim, ai ishte i pari adhuruesve. Dhe ai është shembulli më i mirë për ne, prandaj le ta marrim atë për shembull. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thoshte, pasi e pyet njëri prej sahabëve dhe i thotë, siç transmeton nga Abu Huraira, o i dërguari i Allahut, të shikojmë se si ti argëtohesh dhe bën shaka me ne. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, unë e bëj këtë, por nuk them veç se të vërtetën. Pra bënte shaka profeti sallallahu alaihi wasallam, por nuk thoshte në shakat e tij veç se të vërtetën. Pra nuk përdorte gënjeshtra në shakat e tij. Dhe nëse është brenda këtij rregulli, shakaja nuk ka problem të përdoret, madje është e rëndësishme. Dhe thot Zeid ibn Thabit radhiyallahu anhu, i cili ka qenë prej shkruesve të Kuranit dhe ka qenë komshi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Pasi e pyetën dhe i thanë si ka qenë sjellja e dërguarit të Allahut, na trego për të. Thot Zeid ibn Thabit radhiyallahu anhu, thot i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kur i spriste shpallja, thot, më thërriste që ta shkruaja shpalljen. Dhe unë thot kam qenë komshiu i tij. Ai thot, kur ne përmendim dynjan, ai përmendte dynjan bashkë me ne. Dhe kur ne përmendim ahiretin, ai përmendte ahiretin bashkë me ne. Dhe ne kur përmendim ne një ushqim, ai përmendte ushqimin bashkë me ne. Pra tregon sjelljen e natyrshme të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe se si ai në sjelljet e tij ishte bashkë me njerëzit, në muhabetet e tyre, pra ishte i natyrshëm. Kur ishte punë dynjaje, ishte në punë dynjaje. Dhe kur ishte punë feje dhe ahireti, ishte në punë feje dhe ahireti. Dhe thot, e sjell si shembull ushqimin, kur përmendim një ushqim, ai e përmendte atë bashkë me ne.
Prandaj të mos keqkuptohet çështja e shakas dhe e të qeshurës dhe buzëqeshjes në Islam, që të bëhet apo të mendohet se nuk është pjesë e fesë dhe se ajo prek devotshmërinë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam gjatë jetës së tij e ka përdorur shakan si shtan dhe janë transmetuar disa raste ku ai ka bërë shaka me shokët e tij, me njerëzit në kohën e tij. Dhe përmendën nga këto raste si shembuj kur një burr plak i ka kërkuar që ta ndihmojë që të hypi në deve. Dhe i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, do të ndihmoj të hypësh tek fëmia i deves. Pra, tek i biri i deves apo e bia e deves. I thot plaku që nuk duhet fëmia i deves, duhet hypi në deve. I thot da nuk është deveja, i thot veç se i biri i deves, pra e bia e deves. Fëmia e deves, pra për ta ngacmuar atë, për ta hequr nga njerëzit janë të ngarkuar në dunjaja dhe ka nevojë që pak t'i largosh nga streset e tyre. Ka nevojë që pak t'i ngacmosh në mënyrë që stresi dhe mërzia e tyre të largohet. Ashtu siç profeti sallallahu alajhi wasallam bënte me atë fëmijë i cili kishte një zog dhe e kujdesej shumë për të, dhe sa njihej i thuaj fëmia që mban atë zog. Dhe ky zog i ngordh dhe profeti sallallahu alajhi wasallam kur e pa që ishte i pikëlluar dhe qante për të, i ngasmonte dhe i thoshte çfarë i ndodhi zogut tënd, dhe ai përsëri e kujtonte dhe qeshte dhe qante. Pra bënte shaka me të profeti sallallahu alajhi wasallam për t'ia shkarkuar dhe larguar pak mendjen, apo për t'i dhënë të kuptoj se kjo gjë që të mërzit nuk është aq e rëndë sa ti mendon. Apo kur ka takuar një grua plak, i ka thënë i dërguari Allahut, a do të jem prej banorëve të xhenetit? I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, në xhenet nuk hyn plakat. Pra i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, në xhenet nuk hyn plakat. Atëherë kjo grua mërzitet dhe pikëllohet dhe fillon të qajë, që është profeti sallallahu alaihi wasallam dhe me të dhe i thot, sepse në xhenet nuk ka plaka, por ka vetëm të reja. Pra nuk hyn plakat në moshë leqërisë, por jo se ti nuk je prej banorëve të xhenetit. Pra në xhenet ka vetëm të reja. Dhe kur një grua ka ardhur profeti sallallahu alaihi wasallam për të pyetur, e pyet profeti apo bën shaka me të dhe i thot, ati e gruaja e ati burrit që ka të bardhë të sytë e tij? Ngelet gruaja dhe shtanget, ngelet e habitur, dhe kthehet në shtëpi dhe i afrohet burrit dhe e shikon nga sytë, për të parë se a kishte të bardhë në sytë e tij apo jo. Pra mendoi diçka që s'e kam parë të burrin, dhe të bardhë të sytë kanë gjithë njerëzit, por profeti sallallahu alaihi wasallam bëri shaka me të, me këtë grua. Dhe kur e pyeti burrin se çfarë po bënte, i thot, më tha i dërguari Allahut që ti e gruaja e atij burri që ka të bardhë në sytë e tij, qeshi ky burr me të dhe i thot, a ka njëri që s'ka të bardhë në sytë e tij? Pra këto janë disa shembuj që profeti sallallahu alaihi wasallam bënte shaka me shokët e tij. Dhe ishte njëri që buzëqeshja ishte karakteristikë e tij. Ishte prej sjelljes të tij. Madje ashtu siç ai përmend, ajo konsiderohet sadaka. Prandaj nëse përdoret shakaja sipas rregullave që sheriati na vendos, nuk ka problem dhe nuk duhet të bëhemi të ndalojmë ato që Allahu i lartësuar na lejon, por ne të preokupohemi që nëse i bëjmë në konform me rregullat e sheriatit. Prandaj vëllezër besimtar, nëse duam të bëjmë shaka, le të jemi të mesëm. Të jemi të mesëm që shakaja mos jetë ajo që zë shumicën e jetës tonë, shumicën e kohës tonë, ta bëjmë jetën tonë të tërë shaka, por kur duhet për seriozitet të jemi serios. Dhe kur duhet për shaka, të bëjmë shaka. Pra të jemi të mesëm në këtë çështje, ashtu siç Islami na urdhëron që të jemi të mesëm në çdo çështje, sepse më e mira çështjeve është ajo që është e mesme. Dhe po ashtu, të kemi parasysh që kur bëjmë shaka të largohemi nga tallja, të largohemi nga talljet me njerëzit, të largohemi nga nëpërkëmbja e ndereve të tjerëve në emër të shakas. Të mos tallemi me njerëzit dhe as me sjelljet e tyre, me të cilat ndoshta Allahu më vonë nëse tallesh me to do të sprovojë. Prandaj ka si ether si transmetim
mëshiroje vllajin tënd dhe mos ja shfaq atij mangësit, sepse ndoshta Allahu atë e mëshiron, pra e fal dhe ty të sprovon me ato mangësi. Dhe Allahu i lartësuar na ndalon që ne të tallemi apo të bëjmë lojë njerëz të tjerë. Kur thotë ja ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakuna khayran minhum. Thotë o ju të cilët keni besuar, të mos tallet një grup njerëzish nga ju në një grup tjetër. Pra dikush nga ju mos të tallet me dikë tjetër. Dhe as gratë për jush disa gratë të mos tallen me gratë tjera. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Thotë mos e emërdoni njëri tjetrin me llagave të shëmtuar. Dhe mos e bini njëri tjetrin në lojë, sepse kjo është një vepër e shëmtuar pasi ju keni besuar, e kush nuk pendohet të tillët janë zullumqtar. Pra të mos tallesh me njerëz të tjerë kur bën shaka. Dhe Allahu i lartësuar i ka ndaluar në këtë ajet njerëzit në përgjithësi dhe pastaj ka përmendur gratë në veçanti, sepse ndoshta gratë në muhabetet e tyre, të cilat i pëlqejnë më shumë se sa burrat, ndoshta përzihen në totallje apo gënjeshtra të cilat nuk janë të vërteta, apo për gojime të thashë theme. Prandaj Allahu i lartësuar ndalon nga kjo. Prandaj me shakat tona të jemi të mesëm dhe të jemi larg talljes, larg gënjeshtrës, larg përgojimit, larg thashë themeve. Dhe po ashtu, siç e përmendëm, profeti sallallahu alajhi wasallam kur bënte shaka, nuk gënjente kurrë. Prandaj le të bëjmë shaka me gjëra të cilat nuk janë gënjeshtra. Të bëjmë shaka me gjëra të cilat janë të vërteta dhe të tilla ka shumë. Dhe duhet kemi parasysh se në shakat tona nuk duhet kurrë që t'i trembin muslimanët. Trembja e tyre, të merrimi i tyre, qoftë edhe me shaka, është ndaluar në fe, sipas fjalës profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk i lejohet një muslimani që të trëmbë një musliman. Pra nuk i lejohet një muslimani të tmerrojë një musliman. Dhe po ashtu për gënjeshtër ka fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam që thotë, mirë për atë njeri i cili i bën njerëzit të qeshin duke gënjur. Mirë për atë njeri i cili i bën njerëzit të qeshin duke gënjur. Mirë për të. Prandaj vëllezër besimtar, këto pika duhet i kemi parasysh kur bëjmë shaka, dhe të bëjmë shaka me çfarë Allahu i lartësuar na lejon. Dhe sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam kanë dhënë shembull më të lartë ashtu si vetë profeti sallallahu alajhi wasallam në çështjen e shakas dhe kanë dhënë porositë e tyre. Është pyetur Ibn Umeri, a bënin shaka sahabët? Ka thënë ata bënin shaka dhe besimi në zemrat e tyre ishte si male. Ishin njerëz që bënin shaka dhe besimi në zemra e kishin si male. Pra njeriu bën shaka sepse e ka të nevojshme. Dhe ka ardhur në hadithin e Hanbales, njeriu i cili mendoi se ishte njeri me dy personalitete. Ndryshe sillen në familje, sepse bënte shaka me ta, qeshte me ta, luante me ta, argëtohej, dhe nuk ndjente në zemrën e tij gradën e besimit që ndjente kur ishte me profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur shkonte tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u fliste për xhenetin dhe për zjarrin, aty dukej sikur i shikonin me sytë e tyre. Besimi i tyre rritej dhe pasi pak të dallim mes kësaj gjendje dhe kësaj mendoi se ishte njeri munafik, pra me dy personalitete, që ishte njeri dy fytyrësh. Dhe ja tregoi këtë profetit sallallahu alajhi wasallam dhe pasi buzëqeshën atë i thotë, o Hanbale, nëse do të ishit siç jemi këtu në prezencën time, me lajket do vinin t'ju jepnin dorën. Me lajket do të shikonit dhe do vini dhe do t'ju shoqëronin dhe do t'ju jepnin dorën në rrugë. Por një orë ashtu e një orë ashtu. Pra njeriu nuk është gjithmonë me besimin e tij në pjedestal. Po njeriu është krijuar nga Allahu i lartësuar që në një çast të argëtohet, një çast të lodhet, një çast të adhurojë, pra i natyrshëm. Dhe kjo nuk ndikon as pak në besimin e tij. Por duhet ditur se shakat e tepërta dhe të rrish gjithë kohës vetëm duke bërë shaka, dhe të mos njihesh veç
si njeri që bën shakallë dhe tallet me të tjerët edhe në rastet serioze, kjo i gjithë prek personalitetin e njeriu. Prandaj, thot Umeri radhiyallahu anhu, thot, ai njeri që shton shumë qeshjen e tij, i bie personaliteti. Personaliteti, thot, i bie atij njeriu që qesh shumë. Prandaj le të mos jetë cilësia e besimtarit që gjithë kohën e tij vetëm të qesh, vetëm të bëj shaka, por kur duhet jetë serioz, të jetë i tillë. Dhe thot Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, thot i mesëm në shakan tënde. Sepse thot, nëse e tepron në shaka, nëse je ekstrem në shaka, kjo thot e largon personalitetin e njeriu. Kjo e bën njeriu që të mos ketë personalitet në mesin e njerëzve dhe të bën që shikosh se si mendje lehtët do të bëhen guximtar kundër teje. Pra i mesëm në shaka, sepse nëse e tepron thot në të, atëherë personaliteti yt bie. Dhe mendje lehtët thot e kanë të lehtë pastaj që të tallen me ty. Këto janë disa porosi nga sahabët radhiyallahu anhum, të cilat na edukojnë dhe na mësojnë se si duhet kuptuar shakaja dhe si duhet bërë ajo. Prandaj lutem Allahun e lartësuar na bëj që ta mësojmë këtë fe ashtu siç ai e ka zbritur. Ta mësojmë këtë fe ashtu siç ka mësuar profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u ka mësuar atë shokëve të tij dhe këtij ummeti. Lutem Allahun e lartësuar na mëshirojë me mëshirën e tij të gjerë, të them fjalën time dhe i kërkoj falë Allahut për atë dhe për ju. Kërkojnë falë atij sepse ai është falës së madh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa tamu taslima ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Vëllezër besimtar, nëse Islami na lejon të bëjmë shaka dhe të jemi të buzëqeshur dhe të fusim gëzim në zemrat e njerëzve, duhet të dimë se njerëzit të cilët e meritojnë më shumë që ti të kushtosh atyre gëzimin tënd, shakat e tua, buzëqeshjen tënde, janë familja jote, prej prindërve, gruas, fëmijëve dhe njerëzve që të rrethojnë. Nëse dikush prej nesh është i buzëqeshur me shokët e tij dhe bën shaka me shokët e tij, dhe në punën e tij dhe me njerëz që rrethojnë, le të jetë i tillë edhe me familjen e tij, edhe brenda shtëpisë së tij, sepse shumë prej besimtarëve, pasi ngarkohen me stres nga punët e tyre, shkojnë dhe i shfryjnë ato në shtëpinë e tyre. Shkojnë dhe tregojnë dhe shkarkojnë gjithë të stres dhe mërzi në shtëpinë e tyre. Tek njerëz të cilët nuk janë veç se prindrit, apo gruaja, apo fëmijët, të cilët presin që prindi kur të vinë në shtëpi t'i argëtojë, të shkarkojë atyre mërzinë e tyre, t'i bëjë ata të gëzojnë dhe të qeshin dhe të harrojnë streset e ditës. Dhe duhet ditur se morali më i mirë dhe njeriu më i mirë është ai që është më i mirë për familjen e tij, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam, më i miri prej jush është ai që është më i mirë për familjen e tij. Prandaj nëse ke mundësi për të bërë shaka dhe të buzëqeshësh dhe të gëzosh të tjerët, bëje këtë me familjen tënde. Dhe le të jenë ata njerëzit e parë që përfitojnë prej saj. Prandaj lutem Allahun e lartësuar të na bëj që të jemi vepër drejt, të na bëj ata njerëz që fusin gëzim në zemrat e tjerëve, na bëj ata njerëz të cilët janë shkak për afrimin e zemrave të njerëzve. Lutem Allahun e lartësuar na i zbuz zemrat tona dhe na i zbukuroj besimin tonë, dhe të na bëj të dashur adhurimin, besimin, dhe të na bëj të urryer kufrin, pra mohimin dhe gjunahet. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala